Asim të çfarë njeriu ishte, kishte ekip Njeriu me tjetër që rregull. punonte Po, në njeriu ekip me tjetër. rregull. Njeriu më specialist. Po, për kushte teknike, unë me tjetën. Nuk e ditur ato shtyllat tepër të amortizuara që nuk do t'ite. Nuk do t'ite. Do me thënë, berë 158, 158. Atje duhet ishte. Atje punonte gjatë gjithë kohës në A i bende negocim? të tëre këto difetet në Republika, i bende, ishte tepër që e njëja. Faleminderit shumë. Njëri shumë i mirë, Baq. Shumë i edukuar, Sa kaq kohë më kishte që punonte? të rjetën. Se sa, e është 64 vjeç, është 3 vjeç më mata unë, ka punuar të rjetën. Gjinë kone ishmonizmit dhe dhejmë sot. Lajmin e djeshëm, si e morët vesh? Të papritur keqardhje madhe. Sot janë arrestuar dy persona, sepse bashkëtari juaj po bënte ishte në punë dhe po bënte një lidhje të jashtëishme në fakt. Ju kishte folur për këtë? Jo, nuk ku ai është i larguar ai vetë gjë më gjës, i kthem punë edhe ka i ku punon në fjerë edhe bënte këto gjëra. Jo, ka la fosu tilla gjëra. Pastaj i kanë ata njerëzit ato punë. Ato janë punë të atyre, sigurimet, çdo gjë që do të ashtu do të ishin siguruar njerëzit. Faleminderit. Kaq, faleminderit ju. Në nuk është tre fëmija ka. Që nuk është një? Njeri u përsto së të mua. Njeri ki me stasë të thosh që kam i hatë për elektrikun, i pa përtuar. Sa vite punë kështë që punon me elektrikun? Nuk kam bajnë, për që ka shpejtë. Ka shpejtë? Ka shpejtë që. Ishe njeri përsto së është. Njeri korrekt. Njeri punëtor, në me stasë të thosh që kam i defekt. Si jeni? Më në thosh dhe dy bën gati dhe kolega. Hajde e glinë. Gati? Gati jeni? Gati. Po, gati jemi. Po, me bashkimin kam punuar edhe në pes kam punuar edhe unë. Pavarësisht se era parti ishte të ndryshme, por mesa e njëfe bashkimi ka qenë njëri i papërtuar, ka qenë njëri në mes në hatës. Ka patur shumë, ka qenë optimist për punën. Ma dhe bërgjithë si për punën që e kishte. Dëgjohet për gjarën që ndodhi, qëpër kënë? Lajmë që dëgjohet unë erdi mirë. Se erdi mirë për dhe të nërësyje, sepse me njëri që e rritur, ke trajtor probleme, të mirë, të keqe me bashkimin, unë erdi mirë për ndodhin. Por këto janë gjerat e papritha. Tha një familjar të pëse e kështë ndodhur nga se kështë ndodhur? Jo, nuk kam bërë më bedre tani, po me sa pash në televizor, e pash një disha tjilë që e një fjaderi ku punën, ishtë arsye teknike. Sa kohë kishte që punonte? Urdo? Sa kohë kishte që punonte? Bashkimi ju përmende, vite që punonte vetëm me linjat. Po me vite, po me shumë kohë gjatë. Kështu ja i nuk e priste një diska tjilë, ja i të ndohte në atë mënyrë. Sepse ajo ishte linjë në Rimond, me sa kërtova. Por, jo pa kujtësia, po që ishte teknike. Teknike? Ja, ta pa prega të drëkta. Te nuk i dijet, se i. Por, ke gjarë dhe kemi, sepse ishte njëri i pa kërcyar. Edhe këtu në fshat, ndodhte probleme, në përgabina, natën, ditën, bashkimi vinde gjithmonë, vinde dhe bende defektet. Në ndje modet të imase. Ka që njëri mbi fjalli pas nësushëm. Falemderit. Kemi ke gjarë dhe të imase në Andresatia. Falemderit. Falemderit edhe juve.